Mikrofon Ruhe. Spar ju falenderoj për këtë takim, duke bërë një zbërthim të ndryshimeve që ka pasur në vendimin e qeverisë në këtë pikë dhe rolit që është dhënë bashkive. Sigurisht është një hap mjaft pozitiv dhe besoj që tashmë në bashkëpunim edhe me kadastrën dhe me drejtorinë përkatëse, besoj që do të ketë një ritëm tjetër puna, drejtim të legalizimeve sigurisht. Mendoj që duhet të filloj më njëherë nga puna, sepse realisht situata në teren është e ngutshme dhe ka shumë qytetarë që e presin prej kohësh këtë gjë. Unë besoj dhe shpresoj që gjëra do të ecin mirë, ne si bashki pa dyshim që do të bëjmë maksimumin për atë që na takon ne, por besoj edhe kadastra, sepse pa dyshim atje ka ekzistuar, le të themi, komunikimi, edhe çështjet, edhe rastet veçanta madje, kanë ecur në kohën e durë dhe kanë ecur shpejt. Kështu që është e vërtet ajo që thatë, unë e kam pas si ide që bashkit duhet merë një rol në këtë proces, madje me thënë drejtën kam qënë ndofta edhe pak më i avancuar se sa vendimi i qeverisë për pasur një rol akoma më të madh bashkit. Procesin e konsideroj si një proces der më der, në thonjza, pra ndofta duhet jemi ne me grupet tona që duhet shkojmë. Eksakt, kjo është gjëja që thash. Tek qytetarët. Dhe jo të vinë ata në përzyra, të aplikojnë, të sjellin dokumenta, të plesin përgjigje e kështu me radhë, pra duhet jemi ne në një proces proaktiv. Dhe nëse e bëjmë këtë, besoj që procesi do të eci. Përvoja është pozitive, në fakt, me thënë drejtën përpara se të bësh ndryshimet e ligjeve. Unë kam parasysh procedurat që ndiqeshin për certifikimin e tokës bujqësore, ku dosja përgatitej nga zyrat tona në bashki, shkonte pastaj tek hipoteka e dikushme, e djeshme, dhe shumë çështje ecnin më shpejt. Por ndryshimet që psoi ligji ku u krijua pastaj kadastra dhe u bashkuan bashkë edhe hipoteka edhe legalizimet e tjera etj. Dhe ku për hir të vërtetës bashkit po thoj se dolën nga loja, kjo e frenoi dhe e pengoi pak tani. Por kjo që ka ndodhur është mjaft pozitive dhe besoj që do të japim ritëm punës dhe do të tani atë ecën më shpejt, mos e thuaj se kemi parë si ka ecur atëherë. Tani këtu çështja është që ato dosje që të fokusohemi se si bëj detyrën e vet. Edhe diçka tjetër që të mos mbetet pa thënë, me që është një shqetësim, një pritshmëri nga shumë qytetarë lidhur me rivlerësimin, procesi i rivlerësimit të pasurive. Duhet të jem shumë i qartë që ne kemi bërë këtë proces dy herë. Ky nuk është një proces që mund bëhet rregullisht, sepse në thelb kjo është një amnisti. Dhe jo vetëm kjo është një amnisti, por kjo ka i kosto të rëndësishme për bugjetin e shtetit, pasi në momentin që bëhet rivlerësimi, atëhere shmanget tatimi 15% mbi shitjet në vijim. Me gjitha të, duke qënë se e para rivlerësimi është bërë bazuar në faktin që nuk ishin referencat e reja, sot me referencat e reja, mund t'ju japim absolutisht të drejtë qytetarëve që të kenë një shans të fundit për këtë, dhe ndërkohë është rëndësishme që të konkludojmë dhe punën e nisur për referencat e reja në qytetet e tjera dhe jo vetëm në Tiranë, sepse sot minimalisht via bregdetare nuk është absolutisht me ato çmime reference që janë nga e shkura. Kështu që për këtë arsye
Ne kemi nisur punën për referencat e reja, do të konkludojmë, besoj, brënda 20-25 ditë të ardhshme këtë, do të ndërtojmë proces që rilërsimit jeti hapur një vit, fund shtatori me fund shtatori, dhe ndërkohë duhet të jetë e qartë dhe diçka tjetër, rivlerësimi i parë është bërë me 1%, rivlerësimi i dytë është bërë me 3%, i treti dhe i fundi duhet të jetë me 5%. Kështu që për këtë është e rëndësishme që të gjithë ju dhe posaçërisht bashkit ku ka më shumë kërkesë të komunikojnë me qytetarët, komunikojnë me banorët që kjo është e fundit, nuk do ndodhim. Prandaj, është shumë e rëndësishme që të mos e lën këtë shans, se dhe për ndryshe pastaj do duhet të kenë një barë shumë më të madhe në momentin kur do duhet bëjnë shitje dhe tjere tjere. Bugjeti i shtetit në këtë rast humbet një sasit konsiderushme, por nga ana tjetër dhe na intereson formalizimi i pasuris në teritor dhe në fund të fundit edhe qytetarët që gjithsesi janë ata që i paguajnë taksat përfitojnë drejt për drejt dhe kjo prap është diçka pozitive. Kështu që ju lutem shumë për këtë duhet të ndërmerrni një proces komunikimi. Dhe për parës të t'ju përshëndes dhe të themë mirë pafshim, kam një fjallë për ty. Jo. Antonin, ti ishe kampioni i rindërtimit. E bërë Shijakun avangardën e rindërtimit. Duhet bësh kampioni i legalizimit. Dakord? Sepse kur i thosha Pierre Andreut, merr shembull nga Shijaku për ndërtimin, thoshte ndërtimi për ne është punë e vogël edhe. Tashti duhet që shembullin tënd t'ia tregoj Pierre Andreut dhe t'i them ja si bëhen legalizimet. Se nuk do rrim vetëm duhet lavdëruar ty policia. Mirë. E me qenë se kjo njolla policit nga ngelë. Nuk është njolla jo. Ma ishë një. Nuk është njolla jo. Unë kam për ndërë, si kam qenë në mësër policie. Po ti mos ishe, mos kështë qenë, ti mos kështë qenë policit dhe shë bëtë të kërëtar bështë. Kam qenë për ndërë, do jem gjithë jetën, do ta kem për ndërë që kam qenë atje. Shiko si bëm polemik. Dhe më ka shërby e dhe aty, po. Me qenë se po bëj pak policin pra, se për rrimë zanat tim, aty ku jam. Pa si nda, nuk delsh, aji merak do të dali me shpirtin. Pa, nuk ndeli, sigurisht. Pse, unë të kam përndere, thash. Fitore e madhe për shëngjirin, jeshi pastor. E kam përndere, ju, shiko, kur doni me shalë njëri, i thëni e bosi polisë, kur doni me bërë polisë, së talin rrëdhën e polisë. Në leni ne, të pojnë patë. Se i thukto, pse përhap lajme të reme, unë kur nuk e them këto. Dakor, të.